Njëri për operacioneve më të mëdha antidrogë. Në momentin që të na njoftojnë, ta na do të veprojmë, nuk guxojmë, bëjmë asnjë lëshim. Ekipi është duke shoqëru kryeprokurorin Blerim Jusufaj, i cili është duke udhëheq operacionin ku është duke u mshef droga. Jemi nisë në drejtim të prokurorisë speciale të Kosovës, ku kemi kuptuar që është duke u planifikuar me u zhvillu një operacion i madh. Njëri për operacioneve më të mëdha antidrogë që është zhvilluar ndajherë në Republikën e Kosovës. Fjala është për diku rreth 400 kg ose 500 kg kokainë, të cilat pritet me mrrin Kosovë brenda këtyre ditëve, ndërsa Prokuroria Speciale me një grup hetimor në bashkëpunim me Policinë e Kosovës dhe disa agjenci të zbatimit të ligjit ndërkombëtare janë duke e ndjek këtë dërgesë të drogës e cila është duke u prit me mrrin Kosovë. Për asaj që kemi kuptuar deri tash është që Prokuroria Speciale ka ndërtuar një grup hetimor dhe bashkë me Policinë e Kosovës janë duke e ndjek dërgesën e cila është nisë prej Brazilit, ka arrit në afërsi të qytetit të Barit në Itali, është shkarkuar në njërin prej porteve, ndërsa është fut në Kosovë para disa netësh dhe ka qëndruar në njërin prej terminaleve doganore në Kosovë, ndërsa tash prokuroria është duke e ndjekur rrugtimin e dërgesës e cila ndodhet në një kontenjer, në një kamion dhe është duke e ndjek se në cilën biznes është duke shku. Prokuror, ç'është kemi situatën për rastin? Mirë ka shku deri në këtë moment çdo gjë është në kontroll. Tash në takimin që e patëm me hetuest dhe në bazë të raportit të njësisë e vëzhgimit veç kanë filluar disa lëvizje në objektin ku është i parkuar edhe kamioni që 2 ditë. Po shpresojmë që sot do të ketë ndonjë lëvizje edhe jemi në pritje të informacionit. Në momentin që të na njoftojnë, ata na do të veprojmë, domethënë ne kemi sipas planit që kemi diskutuar edhe paraprakisht. Operacioni tek këtu ka shku mirë, prandaj edhe këtu tutje duhet shkojë mirë, nuk guxojmë të bëjmë asnjë lëshim me qëllim që mos na dështoj rasti. Jam në dispozicion çdo kohë që duhet në këshill, në çka do që duhet prej meje, jemi i qasshëm. Njëri prej ekipeve tona është tash në rrugtim drejt vendit ku dyshohet që është e strehuar me droga. Ta ndjekim se çka ka me gjetë atje dhe çysh ka me shku operacioni Bastisjes. Ekipi është duke shoqëruar kryeprokurorin Blerim Jusufaj, i cili është duke udhëheq operacionin dhe ka me e trajtu dhe me na shfaq pamjet se çysh po zhvillohet krejt Bastisja dhe krejt kontrolli i vendit ku është duke u mshef droga. Jemi të shku në vendin e ngjarjes, aty ku policia ka gjetur dhe sekuestruar një sasi të konsiderueshme të materieve narkotike me bazë lloj kokainë, por me tepër do të shohim në vendin e ngjarjes edhe për sasinë edhe për të tjerë. Ky rast është dokumentuar që disa ditë hetimin jemi të botë përbashkët me shtetin italian, shqiptar dhe ne. Janë 5 persona të dyshuar këto vend që janë arrestuar edhe tash pritet të marrë vendimi për ndalimin e tyre, që në vazhdim me tutje me procedura të tjera. Operacioni më rëndësi ka shku. Operacioni ka shku shumë mirë, domethënë bashkëpunimi ka qenë në nivel gjithanjësire, më tregu shumë efikas edhe hetuest, domethënë rezultat të rëndësishme, çdo aspekt gjithanjësi. Çështja e urdhët kontrolli, domethënë vendi i ngjarjes është siguruar me të gjitha mjetet e nevojshme, që smeton baza ligjore. Ka pas dëshmitar, kemi pas avokatin në ngjarjes, kemi pas të dyshuarin në ngjarjes, domethënë që ju në nëzë gasi. Faleminderit. Njëjtën kohë, do të derisa është realizuar këtë ndërhyrje kontrolli, janë realizuar edhe Bastisja për shtetin që personat të dyshuar. Në momentin jemi për mbledhje tash të informacionit më të saktë
se çka rezultat do të dhona. I kemi pas me atus financiar, me kështime kibernetike, me ndërhyrjes të shpejt, me një sigurta me gjithë. Po, janë 400 paketime, po supozohet që një paketime ka 1 kilogram. Do të thotë të 400 kilogram, po tash kur të hyjnë dëshmi, të shurja që mos të cilët edhe argumentuar. Ka qenë një informacion i mirë, sepse madhe prokurori i çështjes në një policia tonë. Shumë mirë, edhe parimi të aty partner serios. Edhe konfidencialiteti ka qenë nivelin e duhur, për çka i progjekton. Jo, faleminderit të juve, si keni qenë të aktiv edhe shumë për kras ndaj këtij çështje. Vetëm se brenda nuk ka qenë një shifulis, po ka qenë dhe të paketimet e dojtë po këtë. Këtu i numërun, gjitha aty të këtë. Këtu janë paketimet ku ka qenë e mbështjellur material. E njëjta siç kanë qenë paketimet e mishit. Po. Do të thotë vetëm që kanë qenë glota i shef, si tulla. Po. E presuar. Faleminderit shumë. Ju urojmë sukses. Që ta shhapen. Ta hopim. Dhana të cilat i kemi grumbullu, i cilat i ka grumbullu prokuroria deri më tani tregojnë që droga ka ardhur mbështjellur në paketime të mishit të pulës dhe është nisur nga Brazili në drejtim të barit të Italisë dhe ka hyrë në Kosovë nëpërmjet pikës kufitare të Vërmicës në një dërgesë të kontrolluar ku kamioni i cili ka sjell sasinë narkotikëve është përcjell në çdo hap nga policia e Kosovës dhe njësi tjera inteligjente, përfshirë këtu edhe policinë e Shqipërisë dhe disa mekanizma të tjerë ndërkombëtar. Dhanat e cilat janë grumbullu deri tash janë që tregojnë që droga ka pas një destinacion në afërsi të Lipjanit në njërin prej bizneseve, ndërsa prej aty kamioni ka nisë të shkarkohet, është hap dhe është nisë me pa malli dhe në këto momente ka ndërhyr policia e cila ka zbulu sasinë e drogës të cilën deri tash e keni pa. Ajo që është më rëndësi është që dërgesa e drogës prej momentit kur është zbulu aty është vendosur me u largu menjëherë prej vendit të ngjarjes, për shkak se është një sasi e madhe e drogës e cila në rast se mundet me ranë dorë të rrjeteve kriminale, mundet edhe me u kidnapu dhe për shkaqe të sigurisë droga është vendosur me u vendosur në një lokacion tjetër të sigurt të policisë të Kosovës. Siç edhe dini, ne bashkëpunojmë kur kemi të bëjmë me krimet ndërkufitare me pothuajse gjitha shtetet e rajonit, por edhe magjar. Momentin kur kemi marrë informacionin për një fenomen të tillë, për një ngjarje që pritet ndodh, ne jemi mobilizuar bashkërisht me policinë e Kosovës, por edhe me partnerët tonë nga Republika e Shqipërisë, nga shteti italian, e kështu me radhë, me qëllim që të organizojmë sa më mirë punën dhe që operacioni të rrjedhë me sukses. Çush ka qenë informata e parë, çka ka ardhur fillimisht? Fillimisht është marrë një informatë se ka dyshim të bazuar se në një ngarkesë që vjen nga Italia është destinuar për Kosovë dhe mund të ketë narkotik. A keni pas informata çush ka ardhur ajo ngarkesë deri në Itali, ku është ngarku, për cilët shtat vjen? Ka ardhur diku nga shteti i Brazilit, po detajet e udhëtimit nuk besoj që është shumë e rëndësi të shpjegohen, por informacionin e kemi pas sakt momentin kur ka ardhur në Itali e tutje çdo gjë ka qenë e kontrolluar, e monitoruar prej institucioneve të ndryshme të zbatimit të ligjit.
përfshirë shtetit tonë, Shqipërisë, Italisë e kështu me radhë. Qysh ka rrjedh tutje operacioni? Pa në momentin kur kemi marrë informatë, natyrisht ne kemi bazuar në dispozitat ligjore të kodit të procedurës penale, kemi aplikuar gjitha masat e fshehta, prokurori i çështjes ka qenë i autorizuar që të monitoroj të rrjedhën e procedurës operacionale, me qëllim që gjatë gjithë kohës veprimet të jenë në harmoni me ligjin dhe të mos vijë deri te ndonjë situatë që ndonjë veprim ta konsiderohet i kundërligjshëm. Kemi pranuar informacione të mjaftueshme, kemi pranuar fotografi të ndryshme, lëvizje të çdo personi dyshim, gjithçka çka ne na u dash ne kemi pranuar, e kemi monitoruar, e kemi vëzhguar deri në fund.